Mirëmbrëma të gjithëve, do të flasim sot sërish për ligjin e arsimit të lartë, i cili ka marrë votën e shumicës në parlament javën e kaluar, por që vijon të kontestohet nga rrethat akademike. Presidenti i Republikës ka zhvilluar sot një tryezë ku është diskutuar shumë gjerësisht për këtë. Kam kënaqësinë të kem sot të ftuar një pedagoge të Fakultetit të Histori Filologjisë, zonjën Lili Sula. Mirëmbrëma, mirëseri. Mirëmbrëma, mirëseri. Jeni dhe ju një ndër zërat, sepse zëra ka shumë që janë kundër këtij ligji, që dikur ishte projekt u diskutua në rrethet akademike, në universitete, në rektorate, por gjithsesi u miratua. Pse e kundërshtoni këtë ligj? Më falni të ndërpres në pjesën e parë të pohimit tuaj. Një nga problemet më të mëdha të këtij ligji është pikërisht pjesa e gjatë prej një viti e gjysmë me cilën pedagogët në mënyrë shumë serioze janë marrë me të gjitha variantet që na kanë ardhur për të diskutuar. Domethënë, në fillim kanë ardhur disa variante. Disa variante sigurisht. Që para një viti e gjysmë, për të thënë diku nga pranvera e hershme e 2014-s, ka ardhur green paper, që u quajt drafti i parë i ligjit të arsimit të lartë, i cili do të reflektonte vërejtjet tona, sugjerimet tona, për të përmirësuar dhe për të ardhur në një formë më të mirë të ligjit. Pas këtij erdhi një variant tjetër i cili nuk ishte lidhje me green paperin apo me variantin e parë dhe pas disa kohësh, domethënë nga tetori, nga vjeshta ka ardhur një variant tjetër i draftit ose i tashmë i ligjit të arsimit të lartë përderisa është votuar. Dhe ajo që desha të më shoj në krye të herës ka të bëjë me faktin që vërejtjet tona, sugjerimet tona nuk janë marrë parasysh. Ne kemi mbajtur një sër takimesh dhe kontaktesh të vazhdueshme, qoftë në formën e forumeve, qoftë në tryezave të rrumbullakta, qoftë në biseda departamentesh, kolegësh, miq, të cilët janë pedagog ose pjesëtar të grupeve të ndryshme të interesjave të drejtpërdrejta me ligjin e arsimit të lartë dhe me keqardhje duhet të them që të gjitha vërejtjet tona që janë çuar në të gjitha llojet e formave, dhe nga pedagogët historiofilologjikut, edhe nga rrethet, edhe nga fakulteti juridik, i cili nga pikpamja profesionale është shumë i saktë në oponencat, në vërejtjet dhe në studimin që i bën këtij ligji, nuk janë marrë parasysh. Kështu që një vit e gjysmë dhe më shumë se një vit e gjysmë ka qenë kohë më së përshtatshme, më së bollshme që këto vërejtje dhe sugjerime të pasqyroheshin derisa ligji të vinte në një formë të miratueshme dhe në një farë mënyre të përfaqësonte edhe interesat, përfaqësonte edhe objeksionet edhe objektivat tona. Më fal, kanë shkruar me shkrim të gjitha vërejtjet dhe objeksionet tuaja? Sigurisht që kanë shkruar me shkrim, madje nga Forumi për Liri Akademike është ftuar Degruf, janë Degruf, është kryetari i Shoqatës Europiane për politikat arsimore dhe për ligjvënie. Kam bajtur, po themi, ka bërë një skanim shumë të mirë të projektit të këtij ligji, diku nga pravera e këtij viti, dhe nuk janë marrë parasysh. Kemi synuar në një farë mënyre që të sjellim edhe njerëz të jashtëm ose të njerëz të po themi të ekspertëve më të mirë europian të ligjbërjeve në fushat e arsimit dhe të politikbërjes në arsim, të cilat nuk janë marrë dhe nuk janë marrë parasysh. Kjo është vërtet keqardhje, sepse ka dhe një këndvështrim tjetër, nëse nuk merren parasysh jeta dhe përfaqësuesit e jetës universitare, të jetës akademike, të jetës kërkimore shkencore të një vendi, ligjet e tjera mund bëhen shumë më thjesht pa pyetur fare pjesëtarët e grupeve të interesit, për cilët këto ligje bëhen tek e fundit. Këto ligje për këto përfaqësues. Nuk e di pse Ministria e Arsimit, pikërisht zëvendësministja Nora Malaj, të paktën në këtë studim ka deklaruar që pedagogët kishin gjithkohën e mundshme për të sjellë vërejtjet e tyre dhe nuk e kanë bërë një gjë të tillë. Do ishte mirë që zëvendësministra zonja Nora Malaj edhe mika ime njëkohësisht të ishte në studio dhe të thoja dhe në sy të saj që jo, vërejtjet e pedagogëve nuk janë marrë parasysh, as sugjerimet e pedagogëve nuk janë marrë parasysh. Madje më duket sikur është bërë loja që dorë pas dore dhe muaj pas muaj të lidhë një kohë mjaftueshme për të marrë këto vërejtje parasysh dhe çdo draft që na ka ardhur në dorë për të shqyrtuar ka rezultuar pa përfaqësimin dhe pa po themi pa zbardhjen e vërejtjeve dhe sugjerimeve tona, të cilat për të thënë të vërtetën kanë qenë vërtet serioze dhe kanë qenë vërtet të mira, vërtet vërejtje që duhet të reflektohesh në këtë ligj. Kanë qenë të paktën kapitujt shumë të debatuar, një ndër kapitujt është kapitulli 12 që ka të bëjë pikërisht me financimin. Pse e kontestoni kaq shumë këtë kapitull? Për mendimin tim ka dy këndvështrime për ta parë këtë ligj. Sigurisht është bërë tashmë publike që kapitulli 12 quhet krijimi institucioneve universitare publike të pavarura, është shumë problematik, por ta përqendrosh vëmendjen vetëm te kapitulli 12 do të thotë që të lësh me një anë 11 kapitujt para ardhës, të cilët edhe këto në vetvete janë problematik dhe janë kapituj të cilët ose janë nenet të cilët
lënë shumë për të dëshëruar. Kapitulli 12, siç thotë edhe ekspertët të cilat një nga personalitetet europiane, të cilit tu në fakt ju referova, ka të bëjë me krijimin e institucioneve publike të pavarura. Dhe De Gruf thot, si ka mundësi, universitetet janë të pavarura, e kanë në thelbin e tyre pavarësin, dhe si mund të jetë një kapitull më vete, një ligjë tërë për të bërë kalimin e institucioneve publike të pavarura. Që në këtë, po themi nocion, që në këtë koncept u ka një nonsens të logik të dukshëm, që kërcet institucionet universitare janë të pavarura. Atëherë, çdo të thotë një kapitull i 12, një tërsi, nënesh aty merren me krijimin e institucioneve publike të pavarura. Çë do të thotë, në një moment të caktuar institucionet arsimore private mund të shpallin falimentin e tyre dhe mund të synojnë të kthehen institucione publike të pavarura, ku themelues i universitetit në fjalë do të jetë pronari aktual i universitetit privat që ishte deri më parë, po themi deri para aktit të rithemelimit në institucion publik të pavarur. Është shumë problematik kapitulli 12, por tek e fundit kapitulli 12 nuk është gjithë problemi aty. Problemi është në tërësi të këtij ligji. Kemi të bëjmë një ligj që siç kanë vënë në dukje edhe specialistë të tjerë, por siç edhe unë kam lexuar me laps në dorë variant pas varianti, synon të ketë një frym etatiste ndaj gjithë sistemit tonë universitar. Do të thotë, ku roli i shtetit është shumë i madh në jetën akademike dhe në jetën universitare. Do të thotë që ajo që jeta universitare shqiptare është e garantuar me kushtetut dhe neni 577 garanton autonomin dhe pavarësin e këtyre lloj institucionesh, preket dhe cënohet një nga të drejtat kushtetuese të universiteteve. Do të thotë që në thelb, universitetet tona funksionojnë në bazë të një lirie sigurisht të kontrolluar, të një lirie të statuuar, të rregulluar, por në bazë kanë lirin, kanë autonomin financiare, kanë pavarësin, po themi, pavarësin ligjore, kanë edhe lirin akademike. Të treja këto kolona kryesore, të treja boshtet kryesore të ekzistencës dhe mirë funksionimit të universiteteve, janë të cënuara. Nga çfarë? Janë të cënuara pikë së pari nga një sër agjencisë që ngrihen jashtë jetës universitare, jashtë universitetit, jashtë Ministrisë së Arsimit, dhe ngrihen si institucione, po them, gjoja të pavarura, por që në fakt varen nga kryeministri dhe nga ministri e Arsimit. Se po t'ju them unë që bordi i akreditimit emërohet nga kryeministri, se kryetari i bordit të akreditimit emërohet nga kryeministri, kushdo qoftë ai, në cilën do periudhë qoftë, sigurisht do ishte naive t'ju pyesë sa është i pavarur ky bord administrimi, jo, nuk është i pavarur. Një bord që emërohet nga ministri i Arsimit, emërohet nga kryeministri, nuk ka se si tjetë i pavarur. Por këto lloj agjencish, siç është Qendra e Shërbimeve Arsimore, Bordi e Administrimit, siç është Agjencia Kombëtare e Financimit të Arsimit të Lartë, siç është ndryshe Agjencia Kombëtare e Kërkimit Shkencor, janë agjenci që i mbivendosen jetës universitare, burokratike. Dhe kur them burokratike, do të thotë më së shumti e burokratizojnë jetën universitare. Mund të merren me një sër gjërash të tjera që janë jashtë jetës universitare, por që s'kan bënë me thelbin, nuk mund as e kontrollojnë dot, as nuk merren me mbarvajtjen e cilësisë së arsimit, as me të punës kërkimore shkencore, por thjesht janë institucione burokratike të cilat në një farë mënyre ndikojnë dhe cënojnë atë frymarrje të lirë që në thelb jeta universitare europiane dhe kjo shqiptare e kishin të garantuar me kushtetut. Zënë Sula, në fakt qeveria ka pretenduar që ka ndjekur një model për të hartuar këtë ligj dhe është modeli britanik. A kemi marrë një model britanik dhe a ishte gati sistemi arsimor shqiptar për të ndjekur një model të tillë dhe nëse është marrë? Çështja e modelit për mua është vërtet një diskutim, po tashmë ndoshta i superuar. Në fillim dhe neve na u tha që kemi marrë për bazë model britanik. Dhe në fakt të thua që modeli britanik nuk është i mirë, do të ishte edhe kjo do të ishte naive, do të ishte e pa besueshme. Modeli britanik është vërtet i mirë, por është larg realitetit shqiptar. Më pas na u tha, jo, nuk kemi marrë një model britanik, por kemi marrë dhe kemi shartuar këtë lloj modeli dhe me modelet e Europës juglindore, për shembull të Polonisë. Dhe tek e fundit, pas disa kohësh, titullarët e institucioneve arsimore dolën dhe na thanë, jo, nuk kemi të bëjmë modelin britanik, por kemi bërë një gjë origjinale. Dhe këtu u ngri pyetjen e madhe, e cila nuk ka nevojë për përgjigje. A janë të zotë shqiptare të bëjmë gjëra originale përtej hapësirës europiane, apo do të ishte më mirë që një model europian të merret dhe të përshtatet në realitetin shqiptar? Për mua sigurisht që modeli britanik është shumë i mirë, por është në kushtet dhe në rrethanat e një jete universitare disa qind vjeçare, pra disa shekullore, i papërshtatshëm për të implementuar në realitetin tonë shqiptar. Kështu që tashmë os di të them se cili është burimi dhe cili është modeli mirëfilli i këtij ligji.
Por më duket se ky ligj nuk ka një model. Ky ligj vuan nga një sër inkoherencash logjike, konceptuale, terminologjike, juridike, nga një sër inkoherencash, po themi, etike, e tjerë të cilat nuk e sjellin si një dokument ligjor, por mua më zhdukur thjesht edhe si një tekst pune. Do të thotë, unë si pedagog e letërsisë, pa pasur shumë nevojë të konsultohem me specialistë juridikut, por edhe në konsulta me këto kemi kapur gafa të cilat nuk duhet të ishin pjesë përbërëse. Një ligj aq më tepër të miratoheshin nga kuvendi dhe... Që janë gafa... Gafa të këtyre llojeve që them unë, pra, konceptuale, juridike, terminologjike, logjike, janë gafa dhe shkari që s'duhet të shpëtonin... T'ju them një gafë thjesht terminologjike që shumë e thjesht për të kuptuar. Ka një terminologji caktuar si studimet me kohë të zgjatur dhe ne jemi njohur me studimet me kohë të pjesshme, të cilat do të mbyllen sipas ligjit dhe nuk do të ketë më. Dhe hapja dhe po shikoja për studimet me kohë të zgjatur kujt i referohen? I referohen studimeve në distancë. A ka sens që një terminologji tashmë e ngulitur e bër pjesë natyrës së gjuhës shqipe të zëvendësohet me një terminologji të stisur shqipe? Unë jam pedagog e letërsisë shqipe dhe dua shumë gjuhën dhe letërsinë tonë, edhe kulturën shqiptare, por është alogjike. Ose studimet gjatë gjithë jetës, të mësuarit gjatë gjithë jetës. Më thoni, lutem, me cilën terminologji europiane mund të kështasim këtë? Sepse ka një nonsens tjetër, ky ligj nuk vjen në asnjë referencë të ligjeve europiane. Këtë që ka vënë në dukje edhe krye specialisti europian de Gruf. Nuk ka asnjë referencë ligjore europiane. Që do të bazohet, që do të bazohet ky ligj. Siç ka një problem tjetër që me hyrjen në fuqi të këtij ligji ne dalim nga konventa e Bolonjës, ju e dini besoj që arsimi ynë i lartë prej shumë shumë vitesh operon në bazë të konventës së Bolonjës, ne dalim nga zona e Karta Magnës, ne dalim ndoshta edhe nga zona europiane dhe po bëjmë një ligj ex novo, po them, po bëjmë një ligj të ri me synime të mira, të cilat nuk e dim ku do të na shpihen, për të thënë ndoshta përfundimin e fundit që ky ligj sigurisht e braktis, sidomos institucionet publike universitare i braktis, i çon drejt azgjësimit. Në fakt, e gjeta dhe diku të situar, po, e kam thënë, diku para disa muajsh. Që e qonë drejt azgjësimit, po pse azgjësohet sistemi publik me këtë ligj? Sepse shteti nuk garanton asnjë të drejtë ligjore ndaj universiteteve publike, nuk merë përsi për përgjësind financiare ndaj institucioneve të veta publike, kur dihen që këto lloj institucione pagën nuk e merr përsipër. Jo, nuk e merr përsipër, kur dihet që këto lloj institucione shtetërore grantin më të madh sigurisht e marrin nga shteti, sepse shteti ngrit një sër institucionesh administrative të cilat do të kërkojnë shpenzime të ngrish një institucion administrativ në një shtet të varfër siç është vendi ynë, do të kërkojnë shumë e shumë shpenzime për t'i ngritur, për t'i mirëmbajtur, për gjithë funksionimin e tyre, ndërkohë që këto lloj fondesh mund të shkonin për cilësinë e brendshme të universiteteve dhe për përmirësimin jetës universitare dhe akademike. Ndërkohë, më falni që ndoshta uzjata, dua ta them këtë që vërtet sistemi universitar ka pasur probleme dhe ka probleme. Unë personalisht, po besoj se shpreh dhe mendimin e shumë kolegëve të mi, nuk kemi qenë kundra përmirësimit të jetës sonë universitare, nuk kemi qenë kundra një ligj i cili do ta përmirëson të këtë jetë universitare. Por, nëse teorikisht themi që një ligj e përmirëson jetën universitare ose e vë, po themi, e rregullon jetën universitare, ky është shembull tipik i një ligji që e deformon jetën, nuk e bën këtë gjë. Nuk arrin asnjë nga objektivat që ka vënë vetes, madje e deformon sistemin ton arsimor universitar. Po është e vërtetë sepse pretendohet të paktën nga opozita në parlament, duke qenë që tashmë qeveria nuk merr përsipër pagat e pedagogëve të sistemit publik, i lë dorë të lirë universitetit për të rritur tarifat e studentëve. Në këtë pjesë është një pyetje që vërtet për prindrit edhe për një pjesë e mirë studentët të cilët duan të kenë raporte dhe duan të kryejnë studimet e tyre të larta në universitetet publike, është vërtet e ndjeshme. Sigurisht është logjike që nëse shteti braktis përgjegjësinë e vet ligjore ndaj mbarvajtjes financiare të bijve të vet universiteteve publike, është logjike që tarifat studentore do të rriten. Si do të mbijetojnë në universitetet? Si do të mbijetojnë pedagogët? Unë s'desha ta prek çështjen e dinjitetit financiar të pedagogut. Pedagogu nuk mund të braktiset, nuk mund të braktiset pa pagën e tij. Sigurisht që ne kryejmë një mision shumë të rëndësishëm dhe ndoshta paga është gjëja e fundit që na mban në jetën universitare publike, por përgjegjësia e shtetit për të siguruar dinjitetin financiar të pedagogut është përgjegjësi ligjore e shtetit. Në fakt edhe opozita ka thënë që do të mbështesë përpjekjet e pedagogëve, sepse ndoshta për herë të parë një ligj i tillë kontestohet nga student, nga pedagog, nga opozita që është bërë bashkë me ta.
A mendoni se ka ende shanse për të reflektuar duke ditur që në fakt desha të sjell ka marr votën në parlament? Në vëmendjen e shikuesve që para disa ditësh, ndoshta një ditë përpara se ligjet të votohej në kuvend, është mbajtur një tryezë rrumbullakët e organizuar nga kryetari i opozitës zoti Basha, me pjesëtar të shumë të përfaqësuesve të grupeve të ndryshme të interesit, të cilët ishin unanim për të qëndruar dhe për të përballur me të gjitha metodat, me të gjitha format demokratike në kundërshtim të këtij ligji. Ishte një ditë para se ligji të votohej. Dhe të martën ligji është votuar, ndërkohë siç e dini dhe juve, sot është mbajtur një tryezë tjetër e rrumbullakëve, organizuar nga presidenti i Republikës zoti Nishani, i cili po kështu sjell në vëmendje të opinionit publik një nga këto lloj përballje që duhet të jetë ndërgjegjësimi i pedagogëve për të përballur dhe për të kundërshtuar në forma demokratike këtë ligj, i cili do të zbatohet dhe do të implementohet shumë shpejt në gjatëtorin në vijim, sigurisht që pritet të implementohet në vitin e ri akademik. Po ka nevojë edhe për aktin ligjor, kështu që ndoshta ka një problem tjetër ky ligj, në fakt është vënë në dukje. Nuk ka ligje që flasin me detaje dhe ligje që lën gollë të mëdha ose zbrastira hendeqe të mëdha për parime. Ligji, siç e dim kushdo, për të thënë me gjuhë fare popullore, është një rregullator i përgjithshëm parimesh. Dhe shpesh thuhet sa më i përgjithshëm, ndonjëherë dhe më i mirë. Ky ligj ka detaje, për shembull, detajon që 80% e programeve studimore do të jetë unifikuar. Po se kush e bën këtë unifikim? Se ç'është ky 80%? Se si do të realizohet? Kjo është hiç. Thuhet që do të rregullohet me akte nënligjore. Por kur ligji vet është kaq evaziv, unë nuk mund të presi aktet në ligjore të regulojnë evazivitetin dhe ambiguitetin dhe po them këtë loj fluiditeti që ka ligji. Ndërko, thuhet që studimet bachelor nëzirin ndimës mësues, më falni. Unë i referohesha ligjit studimeve, ligjit të arsimit të mesëm të lartë, pra të shkollave të mesme, nuk ka kërkun të ndimës mësues. Ku e gjeni këtë terminologji ndimës mësues? Do të thotë, të mbarosh studimet bachelor, pra për publikun e gjerë, të mbarosh studimet 3-vjeçare, ti je ndimës mësues. Por në rregulloren dhe në ligjin e arsimit para universitar nuk ka kërkund ndihmës mësues. Më falni, kur do rregullohet, si do bëhet, cilat janë VKM-t që rregullojnë këtë evazivitet dhe këtë, më them këtë lëmsh, fare, është një tekst pune i cili ka nevojë për të stabilizuar në të gjitha nivelet, po them juridike, terminologjike, konceptuale etj. Ka gafa aty që nuk shkojnë dhe nuk shkojnë. Ose për shembull, më kujtohet që të gjitha studimet bachelor mbrohen me diplomë. Jo, zotëri, sepse është e drejta e çdo institucioni të arsimit të lartë të zgjidhet nëse mbrohen me diplomë, mbrohen me një punë kërkimore, sepse një grup studentësh mund të shkojnë, po them, në Itali dhe të bëjnë një punë kërkimore, e cila tregon që këto student janë të zot për të kaluar nga studimet bachelor në studimet master. Por mund të mbrohet, siç e dini ju, në Akademia e Arteve ose tek Universiteti i Sporteve, do mbrohet me gara, ose do të mbrohet me një shfaqje në skenë, ose do të mbrohet me një ekspozit pikture. Atëherë, si ti këtë gjë e detajon, ndërkohë që këtë gjë duhet t'ia lësh pavarësisë dhe autonomisë universiteteve ta zgjedhin llojin e diplomës. Por ka universitete të tjera që e mbrojnë me provim, nuk e mbrojnë fare me diplomë. Ose vendosin kriter që nga nota mesatare 8 e lartë mund bësh diplomë dhe nga nota mesatare 8 e poshtë do të futesh në një provim të përgjithshëm formimi. Kështu që nga kjo anë ka vende që është kaq i hollësishëm dhe i detajuar. Dhe nga ana tjetër, nuk jep gjëra të përgjithshme dhe evazive që lën shumë e shumë gjëra për dëshiruar. Ndërkohë, ky ligj synon që të unifikojë jetën universitare. Ndërkohë, të jemi të bindur që në shoqëritë e hapura demokratike, siç thonë specialistët e huaj, jeta universitare është e diversifikuar, jo e unifikuar. Sigurisht, duhet të ketë shtylla kryesore ligjore, po sigurisht ka shtylla ligjore tek cila do të bazohet. Por ti nuk mund të ndërhysh, po them baza ligjore, nuk mund të ndërhyj në jetën e brendshme universitare. Unë kam përshtypjen se grupi punës ose një realitetin tonë të brendshëm universitar. Në fakt, do të pyesja, ç'në nevojë ka pas qeveria të bëjë një ligj kaq shumë të kontestuar, të ketë kaq të hapë një debat se grupi të punës në fakt, dhe ndoshta do të ishte mirë të ishte përfaqësues të grupit të punës në emisionet që kemi pasur me përfaqësues të ministrisë. Unë kam lënë shumë për dëshëruar bisedat sepse kanë qenë dhe bisedat evazive, saqë më kanë lënë të kuptoj në e njohin ose njohin ligjin. Ne që kemi në kurriz dhe që do të përballim me të në jetën tonë profesionale, kemi lexuar dhe kemi përpunuar, kemi mbajtur shënime dhe vërejtje plot pafund, kam përshtypjen se grupi punës është nisur për të bërë një ligj, por nuk e kanë përritur qëllimin. Në fakt edhe profesorët e qeverisë, domethënë, kanë pretenduar që kontestohet nga pedagogët sepse pikërisht cënon ata, nuk duan të cënohen të drejtat
të drejtat. Nuk po flasim për drejtat themelore se normalisht nuk mund ta thoshte. Do të thonë në një farë mënyrë sikur deri tani pedagogët kanë punuar në ambulli dhe ligji do të vendos rregulla të cilat ata nuk janë. Po vetë drejtat themelore ka për në vijim të bisedës. Për shembull, nuk mund të sanksionosh me ligj që për të futur në studimet master duhet të kesh të mbrojtur anglishtën. Jo. Se qytetari këtij vendi nuk ka pse ta sanksionosh. A, në përfundimin e studimeve master mund të kesh duhet ta kesh të mbrojtur anglishtën? Po. Dhe kjo do të jetë pjesë e akteve dëmligjore, jo pjesë e ligjit. E akteve të VKM-s, domethënë. Kjo është e parashikuar në ligj. Kjo është e parashikuar, pra, këtu ka kaq shumë nonsense sa sigurisht që cënohen dhe të drejtat themelore të njerëzit. Kur ti nuk e garanton punonjësit të institucioneve shtetërore të drejtën e pagës, grantin e pakushtëzuar. Kur ti si qeveri ke premtuar që para 2 vitesh dhe ne kemi shpresuar shumë duke ditur problemet e arsimit të lartë, që do të rrisim nga viti në vit GDP-n për arsimin e lartë, dhe këtë gjë nuk e ke bërë. Nuk e ke bërë. Por, si non ta bësh, ta anashkalosh me këtë trajektorën e agjencive të ndërtimit të agjencive ekstra, që varen nga ministria ose nga kryeministria, kjo lë për të dëshëruar. Prandaj them që nuk e arrin, ky ligj nuk e përmbush synimin e vet. Synimet janë ta përmirësosh rritën e universitetit, për mua nuk e përmbush synimin e. Kush është shpresa e fundit për ta shpëtuar sistemin arsimor, të paktën si pedagogët thonë që sistemi arsimor me këtë ligj besoi presidenti dhe gjykata kushtetuese nëse do të shkojë për interpretim? Ne flasim tani në një pozitë kur ligji është miratuar, kur sa po shkryer është bërë një tërëzë rëmbullakët organizuar nga presidenti Republikës, të cilit unë besoj se do të jetë në koherencë edhe me grupin e punës që ka thirrur aty për të mos e dekretuar këtë ligj, ndoshta për ta rikthyer përsëri në parlament që ligji të shikohet dhe të përmirësohet, të marrë kohën e duhur për të rishikuar. Nëse kjo nuk ndodh, i bie që ligji të hyjë në zbatim, dhe në shtator tetor ligji do të përballet ndoshta me idetë dhe me mbijoksionet e studentëve dhe të pedagogëve. Për të thënë që jemi në muaj verë dhe nuk është çudi që ky ligj është aprovuar, është miratuar pikërisht në korrik, në fund të korrikut, kur studentët janë të shpërndarë dhe studentët që janë pjesa kryesore, pjesë integrale e jetës universitare, pjesa më e rëndësishme për cilët ne punojmë gjatë gjithë kohës, nuk janë sot në auditor në jetën universitare. Kështu që pritet të presim shtatorin dhe tetorin për të ndërmarr hapa të tjerë. Unë besoj që ky ligj do të përballet edhe me objeksionet e studentëve. Sepse studentët dhe qeveria studentore ka reaguar vazhdimisht edhe në media, edhe në takimet tona kundrejt këtij ligji. Por nëse ligji është miratuar në pushime vere, si për të thënë pushime të mbara, kjo është përsëri një gjë që për cilën mua më lë një shije jo të mirë, një shije shumë diskutueshme, më ngre shumë pyetje. Me sa duket zonja Sula keni mbështetjes edhe brenda majorancës, sepse më ka bërë përshtypje fakti që një ligj dhe një reformë kaq e rëndësishme që qeveria para se ta merrte pushtetin, pra edhe në fushatën elektorale kishte premtuar që ishte një nga reformat kryesore që do të bënte, ka marrë kaq pak vota, duke qenë që majoranca i ka kaluar shumicën e cilësuar, ka mbi 84 vota dhe mezi mori 78 vota. Unë të falenderoj shumë që ishe sot me mua. Uroj shumë që zëri akademikëve, zëri pedagogëve, zëri studentëve të dëgjohet. Tashmë është radha e presidentit të Republikës. Nëse presidenti e dekreton, mund të jetë edhe gjykata kushtetuese që mund ta kontestojë atë. Është një hap tjetër, besoj. Ju falenderoj shumë që ishit. Ju falenderoj edhe unë për vëmendjen ndaj çështjeve të arsimit. Faleminderit. Të nderuar teleshikues, intervistën me zonjën Sule e ndiqni sërish nesër i transmetim në 12:30, bashkëshimin e së mbrëmjes nga unë Klara Dervishi, natën e mirë.